Ju falenderoj kryetari kuvendit, të nderuar koleg deputet, përfaqësues të mediave, të dashur qytetar të Republikës së Kosovës, të dashur qytetar të komunës së Deçanit. Me datën 11 të këtij muaji janë alarmuar institucionet shëndetësore komunale në Deçan e pas raportimit nga ana e tyre edhe ato qëndrore se një numër i madh i qytetarëve ju është drejtuar për ndihmë mjekësore me simptomatologji të njëjtë, kryesisht vjedhje dhe barkëqitje që ngjante më shumë në një shpërthim epidemik, më shumë se çdo gjë tjetër, në fillimisht. Edhe pse jemi në sezonin veror, kur kemi raste të shtuara të elmimeve me ushqim, dhe për shkak të kontaminimit bakterial, viral apo agjensve tjerë, megjithatë, duke konstatuar se numri të prekurve është shqetësues, kemi pasur një përgjigje sistematike, institucionale, në rend të parë atyre të kujdesit parsor, shëndetësor në Deçan, ku në mënyrë shumë profesionale ju është dalur në ndihmë banorëve të zonës së prekur që kanë pasuar me dalje në teren të institutit, ekipeve të institutit kombëtar të shëndetësisë publike, dega në pej në teren dhe të përforcuar me ekipet nga Prishtina, Gjakova dhe Prizreni. Në këto raste, është e qartë se pritet që qytetarët të ndijen dorën e shtrirë të shtetit nga institucionet më të thirura në krye me Ministrinë e Shëndetësisë. Jo vetëm që kjo ministri me njëherë u koordinua me gjitha ministri tjera si dhe institucionet tjera relevante si që është Hidrodrini, për e gjeti mbështetjen e plot nga kabineti qeveritar në krye me kryeministri dhe Kosovës, për të pasur në dispozicion të gjithat mjetet e nevojshme përfshi ato bugjetore, me qrast undan edhe 150.000 euro për ujësjesin dhe sanimin e pasojave. Pra, dora e shtetit nuk kryon ato vizita dhe shtrengim duash, apo fjalë gushlluese me ndonjë foto të shkrepur në vend të ngjarjes, e aq më pak për quarje e dezinformatave me krim të panikut përmes mungesës së informatave të konfirmuara. Mbështetja e shtetit konsiderohet vetëm ajo përgjigje institucionale, konkrete, që përmirëson situatën përmes ekspertizës në hulumtimin dhe eliminimin e shkakut, sanimin e pasojave, ndihmës me bardhna dhe material shpenzues, si dhe mbështetje buxhetore konkrete. Po ashtu, vetëm raportimi i drejt, i bazuar në fakte dhe i përshtatur, me daljen e rezultateve të konfirmuara, me qëllim të informimit të drejt të qytetarve në Deçan dhe tërë teritorin e Republikës së Kosovës, që me të drejt ishin të brengosur. Me një ministër të përgjegjshëm të shëndetësisë, i cili dha prova në menaxhimin edhe të një epidemie shumë të madhe, siç është ajo epidemia COVID-19, apo pandemia në nivel global, që jo vetëm që u lavdrua edhe në qeverinë Kurti 1, por edhe tani menaxhimi shumë i suksesshëm i asaj epidemie, pranim e ti në vendin e ngjarjes si njeriu më kompetent në këtë rast, ne jemi të bindur se edhe në këtë rast kjo ndihmë nuk ka pasur si të mungoj. Pra ndihma konkrete e institucionit më të thirrur që ka të bëj me shëndetin e qytetarve, pra me shëndetin publik. Tani, kur vetëm do t'i ceki shkurt, vetëm ato se qëfar është bërë. Gjatë gjithë kësaj kohë, Ministria Shëndetësisë, por edhe Ministritë të tjera të linjes, kanë qenë në kontakt të vazhdueshëm me autoritetet lokale, duke prioritizuar çdo kërkesë që ka ardhur dhe po vjen nga Komuna e Deçanit dhe nga ÇKMF Deçan. Fluksi i pacientëve që kërkojnë ndihmë, fatmirësisht ka rënë. Gjendja e gjithë pacientëve është më stabile dhe varësisht nga kërkesat dhe nevojat e ÇKMF Deçan, po vazhdon furnizimi me barna dhe materialet e nevojshme. Në ndërkohë, rezultatet e fundit në laboratorin në IKSHPK tregon në pranin e disa bakterive që mund të japin indikacione për kontaminimin e ujit. Për ekzaminimin shtesë janë dërguar mostra edhe jashtë vendit. Mbikëqyrja epidemiologjike dhe laboratorike dhe marrja e mostrave të ujit dhe mostrave nga pacientët për ekzaminime laboratorike të vazhdueshme, si dhe mostrave të ujit si që ceka nga rjeti ushqesit e puseve private familare, është duke u bërë në baza ditore nga ekipet e IKSHPK-s dhe të gjitha QRSHP-ve regionale. Pra, qytetarë të dashur të Deçanit, ju në asnjë moment nuk keni qenë vetëm, ju keni prapa qeverinë e Republikës së Kosovës dhe gjithë ekspertët e shëndetësisë që dhe ekspertët tjerë që do të punojnë në të ardhmen që të parandalohen shpërthime të tilla epidemike apo çfarë do mundësie që dikush të ketë çasje në sigurinë e ujit të pijes apo të cili do të resurs tjetër që ka të bëjë me shëndetin apo